Madhështia e marrëzisme e Regjita Ailin Petrelës është fashur mbrëmë në teatrin Andon Zako Çajupi të Korçës. Pjesë e cila zanafillën e ka tek vepra e njohur Cervantes, por e sjell në kohë dhe e ndar mes idealistit Don Quixote dhe lavrakët si Sancho Pancho, që nuk arritën dot të bëhen fisnik. Të dy këto figura, autoria ka dashur t'i sjellë në ditët tona edhe për të parë se si rrinë me realitetin. Pikërisht kjo dhe guximi i artistëve të rinj të teatrit eksperimental Kujtim Spahi Vogli kanë bërë atë që loja tyre të pëlqehet mjaft nga artdashësit korçar që kishin mbushur sallën. Unë mendoj që në çdo aktualitet dhe në çdo moment jetës tonë kemi diku një Sancho Pancho dhe një Don Quixote. Dhe jo vetëm një Sancho Pancho dhe një Don Quixote, po dhe një azilant, dhe një dylqinj, dhe një komisioner, dhe një emisar, mendoj që do t'jenë gjithmonë prezent në çdo lloj aktualiteti. Unë vjen shumë mirë se çfaqja po rivjet në skenë mbas 29 vjetësh. Herën e parë e ka vënë Agim Kiriaki me rolin kryesor edhe Regjin me Roland Trebickën në Teatrin Kombëtar. Vanjel Toçe, Suela Konjari dhe Maleveci, dhe Piro Maleveci. Jo, nuk më thosh se janë të ri, kanë një lloj eksperiencë. Disa prej tyre janë shumë të mirë, më thon drejt. Nuk më qenë po. Ishte një ansambl, një grup shumë i mirë. Faqe është shumë e bukur, pak e vështirë normalisht. E mira e kësaj shfaqje ishte sepse vepra është vepër shqiptare, e prekshme për aktualitetin ku Shqipëria ndodhet. Sa për personajin tim, ishte i vështirë disi, përfaqësonte të huajt që na vinë nga jashtë, të huajt nga lindja. Dhe normalisht jam munduar që të jetë sa më brenda kornizave, mos e egzageruar me dhe mos prekur asnjë kult fetar. Personazhi, fjala e duar do të ishte shumë i bukur dhe sigurisht kur është personazhi shumë i bukur është relativisht i vështirë, le të themi, sepse personazhi im kishte brenda komiken edhe tragjiken që duhet vinë të dyja të ndërthurura bukur bashk dhe kjo është pjesa më e vështirë ku sidomos në komedi në ku pjesa më e vështirë është të ndjerësh dramën me shumë finesë. Në vetë stilin e dramaturgjisë ai duhet përcjellë shumë mesazhe dhe shumë të vërteta. Sigurisht ishte rol shumë i bukur dhe njëkohësisht shumë i vështirë. Shfaqja Madhështia e Marrëzisë e mbështetur nga Ministria e Kulturës do të shfaqet në Teatrin e Korçës për 4 ditët në vijim, nga data 30 tetor deri në datën 2 nëntor. Unë me lart pamsin time po shikoj një send të çuditshëm që plus kompi. Ja. Në drejtim të drejtimit, ku është drejtuar dora ime e drejtë?